Petrička baba. Kurčo pečuri televizorin. Pečen televizorin ti. Inčka čula je. Ikom lo. Ani čupala je teža. Ikom pa liu. Pa ni detira. Ikom bo. Duhet se čenin. Nukena čen. Ani čubleje ni čene dhe hece. Čfar čen me ble? Ti čik bukuroši je perfekt për djolin tem dritonin. Babčka i ka ban. Negom te qik, ape marton djolin tem, shumë djoli mirosht. Maja, qka? Kush je te? Njem baba dritonit. Kush o dritoni? Adin qka lekrejt budalic të këke, edhe djoli jam shku. Petrit, sar duhet me thon me qumi lajnt? Me, sar duhet me thon prit! Pena mërë pjarit zonin te? Ty, shit, mamon fal, mos e te babin. Merim? E firi babin. Qka kotre? Djoli jet ma ka rrit zonin? Po, a? Jo, se ka rrit zonin. O, Agnes, qika babit? Oh my fucking god, bab, qka urdhna, qka pëdan? Gjith, një mrenën dhëm tem, pa vet, ti dhe mami gjith, qka i e ka dan? Ku më rëpëja rritë zonin ti? Ha? A na ke linë ti neve? A të kena linë na ty, ha? Ba, ju më kene linë mu, bab, veç... Më duhet privacy ka një herë, oh my god, s'kam qysh me mbyllë derin. Ha, privacy dvyn qika jem, a private, më falj, bro, më falj, oke? Okay? Po dan më mbyll derën, qe, bre, qe, qe, hajt, privacy, hajt! Bab, nuk menova kështu, babi! Babu, më duhet më pëshur! Babi! Oh my god! Djali non, çfar muzikosh ke ma? Për stres. Për stres? Po, për stres. Çfar stres ki ti? Bëtha jo të në stres? A din so pun ti bajone, so ti esha ti laj, so ti esha ti palaj, e te je në stres! Që ta shte edhe unë jemi stres e? Qo më në drejt që i shiti hongë më rëbëta liste bre, qo një mam dit qka? Ishme atë telefon të në tita. Prit mam, oh my god. A një prit më thët? A ki po qikin e me honis, a jo krejt pun të shpis i bën pa vet nona. A një ashtimu më sëm vete qona une kur jam gati. U drejt që shi... Petrit? Petrit? Yeah, mom. Mom! Ordna! Ordna, mom! Mom! Petrit? Mom. Yeah, ordna. Qo bo? As po mindu tira? As di më përgjigjte, ha? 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 Mom, thash ordna. Një qiner du t'me t'thirë ty, një qiner! Kur nuk e këthem për gjigjen? Kur? Qa e ka pina shtu? Thash urdhna, më falj. Ajë s'kër më latë, e pse? A ma ki bledhe mund një? Jo, pse, a deshte? Kur nuk e këthem për gjigjen? Edhe vështë për veti me nënti! Vështë për veti, nuk ti qka me bove ju e, nuk të... What is going on? Mam, thash urdhna! Qa mërët të kofën tam, u... Qyra pet me atë më telefon. A pet janë ise, mam? Qko qërë motrën tanë? Tanë ditën të ndimu, kufshi shpijen. Mam e kshi baba një. Ku lumi mami për ty? O ty mami t'ka lëkom? Ty s'kam kërgjën. Njem qika babit, s'po manin. E, djoli jem qush konqetore blej dhe soka, se po vindo mos afer ma pun. Ma po mni. Mëlla babs, po moj se pëm dhem koma, kam vroso të lujt futbol. A, po, a, po dhem koma, e ke vroa, të lujt futbol, a. Bre dreqi sytë të janë ta që shren, kalli nëmër një, je. Gjithë kur të ves me bo dhe qka, unë babi pëm dhem kliza, babi pëm dhem koma, babi pëm dhem thoni i gishtit, babi pëm dhem dhomi, babi pëm dhem fucking veshje, gjithë dhe qka pëm dhem djoli jem. Demel nëmër një, pasha zotin të je, demel nëmër një. More, e vënd të bradin qka që u shkon qëtore me një blej që ato soka, ose shpirtin ka me ta nëzirë prej trupit, a je kam nin. Okej, okay, bab. Damn. Qka pëm shtyn hala, që pëm të shku me? Mote, bre. Qika bobe të kam qele dhe one në kësi varës telegram, që shki jamrin me të bo falo. Oh my god, qka the? Qa se gjeta dhe pas ki qele në faqin, al qyri qka ki postu ti këto. Oh my god, bo, mës më këqer foto. E, koko për ty. Ka dreshin i ki postu tanë të foto me bikini. A një me bo flit? He, mam, hello, s'ke fjet? Kështu të priti, ku ke e deri tash? Të shoki? Se po fol me gojt e mshel? Shto foli? Petre që le gojnë? Alkoj! Mu se të thër bab? Nerim? Petre djali bab, zaj bërë në dëtyrat. Qka, jo, hello, bab, hajt si i bajmen. Sh,
Së për të pëndan telefoni, a? Jo, së për mojë me hinë internet. Unë me atë wifi në kam nëllë. Qka? Wifi në kam nëllë. Pse? Pse kur si bëndë tyra? Ba veqë të ashti ba... Mirë, faliminirës, për një veqë pak qëri kun kam e qika. Shpres! O, qëqë, pres ku je? Su më lutë këto, mu su më lutë këto. Qeta! Ka jem shef që që të qojat? Jem lotë që qaj. Kam linë mu shef tonë kërësi lopa me që qaj qo! Nuk jam lo! Fëllë me qa dreqe dhe Petrit Djali jam qa dreqe dhe me thonë fëllë me film, qa film? Bab, fëllë me është faliminderit, kështë shkort, fëllë me dhe me thonë faliminderit, gjenërata jam shkru në qashtë. Pse ju ka lodhë bëja tha me shkru faliminderit pa fëllë me, dhe në qka më hëme. Më hëme, bab? Ma unë shmutin bëjë qa tjetëri. O shkel zem falme djallë tanë, erda unë e shpesa dhe girlfriendin e ka posë këtu. Kosh mërë gëllë Petriti? Petrit bëja këtu. Ti me po ata është djallë jam girlfriend ato pru këtu. Ti fucking shim jebo. Girlfriendin të pru cake, bo. E fa. Biskoti pa tash. Me bo, me pru. Quna le klimen. Unë ty të thash më qu. A, për shkajte shoqja? Të ma shoqje, Bobit. Te Agnesa? Do kjo Agnesa që i ka shabonit, i ko 30 vjetë, lopa o martu, edhe alo del në përkësi fa kloba sene. Po? A i e tranu, shka po ljubi këtë qik? Kam shoqet mirë. Drosin shme. Oj, gaj, bo! Ej, mam? Shka dreqi që ka ta qem të po buken? Sen, haraj, mam, qyshke, qyshke. Ti mu po më ka tha që ka me bo, a? A, ta kopa, mam. A, ka maru që e ki dhe papuqe. Fakin tre papuqe, a ki tre... Mam! Mut! Jetra një... Mam! E ku pëtë më shku, djoli? Ha? Mam, nëse dy vjeti kam pëtë mi tu vetën, okej? Okay? Tu me juve, thute që jam e në fucking borg! Gjithë kur dalë as 10 minuta nuk bojnë ti me njerë... Petret, ku je? Ku je shku? A ti në sofa në borg? Tha u shpejt! A ty të kam djo... A ti që shmërzit në në për ty... Mam, mos kaj, mam... Djoli, nonë, që të më rejti që kam e hangër? Ha? A jo, mam, s'jam jund. A je sigurt? Po, mam, s'jam jund. A, ne pro. Veç mu s'ko dzomon vetë për bok ma vonë se të mës. Okej, okay, mam. Mama, ke më ru nëse me hongë? Tri që shqyti, ha po këtë djath. Shtu po këtë djath. A ne ha mët. Mët. Shtar shtë ka dzajo në ty. Bobi më qaj në mesaj. Papuqe. Po po nojka. E mu i shukri, sa dini që ka jam me ola, ka lon telefoni njasht aty. Eja që e la unë e thash nalqyri me kam përshkru nkjo qik. Kina anë atë far Instagram e në saj. Shukri! Me po qëfar foto ka postu që ka jam me bikini, me të bota me po që dhe foto që like janë me shukri. Kam ble dhe qka. Oj, Bobit, qka unë ke ble, ajde këtu në gjesh mi kom njerë. Bob, jam lotë të ti në gjesh kom. Për ta kam ble që ta, ta shte munësh me në gjesh vetën. Provaje. Shmoj me në gjesh vetën. Uaj, so mirë. You're welcome. Ajde moj, e si s'po moj me moj. Ajde moj e... Mam, e kam si dorët. Po, e pas ke thuj. E, qashtu kur del jash me flok lakta? Ajde djoli nënë, se tash ti e ki gjumin, dush më flajt. Po, mam, nuk po gju më flajt. S'po me gjumi. Ale, anta knan momin e kam. Knate, mam, pa unë ishi kam gjumi. Tapshin, tapshin, ta nana. Kjere flaj, ose kam me të vro. Ma ti e mirë, mam. Soher du të me thonë ti mos hanë shtrat? Ka dal, mam, veç kikirika janë. Ka dal? Ka dal? Ka dal? Kujna more për thonë ti ka dal? Ty? Në rem pa e shpejt? E thire, babin, a? Fuck. Petrit Bobit kush është flutra? Që është kënjite për flutra? Ka thirin telum, ka thonë që ki bo shtatë zonë. Shtatë zonë? Pa baj fuck around me ty. Baba, you fucking asshole. Ti duha djoli jem. Petrit Bobit që të më thonë she wants the D. Ba, ku keni këtë fjallë, ba? Këmë lizu në Facebook, pëse që të më thonë? She wants the D. She wants the diamant. Pedane diamant. Ah, okej. Okay. Zemra pedane D. Më du me të bleni D për të qindje. Po! Mam jo desh më thonë. I'm so fucked. I'm fucking done. That was fucking crazy, bro. O, mo, të sarë, du të më thonë më shonë shpetem. Bitch, fucking this, fucking that. Fuck, fuck, fucking dreq. Fucking dreq i tongë. Fucking Ivan. Fucking Koli. Fal, ba. Shpresa, you fucking kuder. Mërë, je du t'hir kuder në telefon? Bab, jam në telefon me shoqe, edhe nuk është kuder për në me, veç je t'hiri kuder për hajgare. Për hajgare. O, zëtë mi, mam. A din qka, bab, ti mu nuk këm kuptën, okej? Okay? Lemë rrat. Unë e ty t'kuptoj, bo mirë qika jem, se krejt në onës tonë dhe i kingon për dalit. Petrit, për t'la me shku. Ku po më lën me shku? Ti shok i jetë? A më shko që ta, se tani unë e ndraj mendin? Rrgat sa vitë, Indrova mendin? Si e ka shkon kërkon? It's fucked up, y'all. Hey, bab. Se më këthiri, qka bona? Qka bona? Hajde, hajde, se veç pëtu më fol me ty. A, shpëtu më ardhë. Apo vjen alqova. Fuck that! Petrit!
fal, besoj gorë. E mam erdhe mosafirt. Erdhe mosafirt, mosafir pram, mosafir sët, mosafir nestra, mosafir mas nestra, mosafir tjetër mjaft, tjetër mujt, tjetër vjet. Pas mosafir, po vin! Mosafir, çka po bane, këqeni në gam, a, po bret mjaft, 15 minuta, okej. Oh, shit. Çka bane? Më falë, mamë, derdha pa kuj qëto, qa që tash për fri? E derdha pa kuj, jam, kuj ki metë, mos ki krejtë në bëth, ik që unë e fshi mora e van, ik! Okej, damn! Ku e derdha ujtë? Petre! Mam! Aj moment kërën baba të thirë mot? O, mot! Mot e motit! A je more mot, mot je! Hongsh mot! Mot e qenit, mot e macës, mot e lopës, mot e kalit! Mos e ke arruna një? Mot e zhabës! More mot, na, zhabës? Normal parents. Sweetheart, can I come in so we can talk? Get out! Okay, alright, I'll talk to you later. Albanian parents. Petrit! Shit. Që dash ka me të qinare në në ty! Hec më ngër buk. Petrit, je ka pinë cigare? Qka kip, sas më fol? Kërëzion? Po t'i qyri? 911, this is a fucking emergency! Nega, mam, me vetë unë a e mu më thëtë jo, ama me vetë ti për mua e ty të thëtë posë, ty t'kollë këmë. Loqëk, Napolitank! Pra dhe mu këmë më thënë jo. Hajtë vetë të këqyrëm që thëtë. Bete. Biberi jam? You okay. Biberi jam? Unë ka për nervat. Se se thire kërëp? When American parents punish you? Son, I'm taking away your phone, your laptop, your TV, everything! But dad, what the fuck, man? God dang it! Albanian parents? Zgjedhë njënën që ka me ta qijat nënë! No, this would do scared, mom, fine! This would do scared! Kure bjen djali një femen në shpe? E bab kjo femra jam. Hi! Qashtu djali babs mu unkin nga krej, take njo, take, ne high five, ama, ama. Kure bjen femra frajeri në shpe? Bab kjo frajeri jam. What's up, cuz? Ka me ta qijat nënë! Peace out, cuz. Albanian mothers be like, o, ka me të myt, ador ty, ka me ta thuj, syt, gjak, ka me ti bo, a je kam nin! Qka bono? E din qka ki bot qen! Mam nuk di. Po i se s'din edhe nëherë? Mam nuk di. Petrit, pse më thiri mësusja sot? Ha? O, veç gjeshti me t'vete qka. O, veç gjeshti me t'vete qka. Pse më thiri mësusja sot? Pa ti lem t'foli, men! Mu po ma rrit zonin, a? Rrit e zonin, a pet, hajt se edhe rrit i fol. Pse po kesh? Qka po bon? Me kom po fol? Qka t'ka shkru? Në lë qyri? A ki gjithë femër? Që shko emni? E ka ajta është? Ku jetan? Kosovë në Amerikë? Në lë foto? Musim shef?